Tentona i me vrat disa herë pejgamberin a.s. dhe ngren luftra kundra pejgamberit a.s. dhe u bose bep që të plagose pejgamberin a.s. dhe ti rrit të gjaku pejgamberin a.s. dhe në fund fare në natën e çrimit Mekës thot eshhedu en la ilaha illallah eshhedu en Muhammed Rasulullah dhe bëhet njeriu më i afërt i pejgamberit a.s. Kupton ti ç'është falja e Zotit dhe mëshira e tij apo jo? Disfata e Uhudit, kush ishte autori i disfatës së Uhudit? Kush ishte? Ikrima. Kush ishte? Khalid ibn al-Walid. Ky njeri që u bose vet me vdek 70 njerëz, prej njerëzve më të ngushtë pejgamberit alayhis salam. Xhaja e pejgamberit alayhis salam. Mas i pranoi Islamin, çfarë titulli fitoi? Si e kishte titullin Khalid ibn al-Walid? Seifullah al-Maslul. Shpata Allahut zot. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ما أمرنا الله تجد مشيش متمشي روسد أفرندرم الله وزوت كريوسن بطرم ميرسيت بكيمة مشيرتي باشا بغتيتتي qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij mbi vulën e profecisë në tokë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Allahun e falenderojmë i cili na udhëzoi në këtë fe, në këtë besim padyshim që pejgamberët e ti kanë thënë të vërtetën. La ilaha illa anta subhanaka la nuhsi thanaen alejka anta kama athnayta ala nafsi. Nuk ka zot tjetër përveç teje o Allah që meriton të jetë zot e të adhurohet si zot e të quhet zot. Ne nuk mund të të lavdrojmë as nuk mund të të vlerësojmë ashtu siç ti e meriton o Zoti ynë. Elhamdulillah që Zoti na ka dhënë mirësi dhe begati pafund. Dhe ndër këto mirësi dhe begati të mëdha që na ka dhënë i madhi Zot dhe në kryet listës është se ai na udhëzoi dhe jemi këtu ku jemi sot. Elhamdulillah. Është mirësi, është begati, është zgjedhje e Allahut. Kam thënë, nëse do me ditë se çfarë pozicioni ke tek Zoti, shiko se me çfarë ka dhënë punë. Elhamdulillah, ne nga ka dhe në punë sot me qenë këtu bashkë me një një tjetërin, në një mexhlis ku përmenet Zoti, ku dëgjuam Kur'anin, ku dëgjuam mëftiun e nderuar i cili faktikisht foli qikë më shumë sa që meritoj unë, Zoti e faltë mëftiun, na faltë në cilëve, se nomin e njëherë del, po faktikisht realitetin nuk është ashtu si që e shofin ata që janë nga jashtë, po më gjitha të Zoti, është përblet në tijën, Zoti e në rost, kjo të rgonë sa i më do fort, edhe unë e du fort. Është mjërësi dhe begati e madhe që Zoti na ka angazhu sot në këtë takim, sepse ka të tjerë, ndoshta më të pasur se sa ne, ndoshta më të pashëm se sa ne, ndoshta me pozicion më të lartë në shoqëri se sa ne, po Allahu Xhelel Xhelaluhu nuk i ka sjellë këtu. Allahu afron afër vetës ato që do. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Pra ti nuk mund të jesh adhuruesi i Allahut nëse ti Allahun nuk ta afron. Nëse Allahu nuk të qas. Për këtë arsye, më kujton me një hadith të bukur pejgamberi sa ose i cili thotë: Sikur njeriu të rrinte Zotit në sejdë nga dita e lindjes së tij, dita që bjerë në tokë. Deri në ditë kiametit, mos me që balin për sesh djetë deri sa të bëhet kiametit, nuk mund të shlynte hakun e Allahu Xhelel Xhelaluhu. Kështu që ne jemi shumë dobët, jemi shumë vlejgjët, për para asaj që meriton Zoti prej nesh. Sepse dhe atë që e bëjmë ne, fatkesisht nuk e bëjmë ashtu si që duhet. Namazin e falim me marshin e gjashtë. Agjërimin e bëjmë vetëm mos me hongër e mos me pi. Dhikrin e bëjmë me vrap ose nuk e bëjmë hiq. Duat i bëjmë kur vetëm kur kemi hallë dhe nevoj dhe e dum shpejt e shpejt për gjigjen e tjere.
Po Zoti është i mirë shumë, është i mëshirshëm shumë, është i dashur me robët e tij, dhe Allahu xhënde xhelalu neve na trajton siç është ai, jo siç jemi ne, elhamdulillah. Dhalika fadlu min Allah, kjo është mirësi prej Zotit, elhamdulillah. Falënderimit i takon Allahut. Pas kësaj hyrje dua që të falenderoj muslimin e Korçovës, dhe unë faktikisht i kam ndjekur në rrjetet sociale se si ka aktivitete bukura, mashallah. Dhe kjo është një nga aktivitetet më të bukura, kuftohen në xhallar të ndryshëm, që thon diçka, jo se thon diçka ndryshe apo më shumë se xhallarët e vendit këtu, po thjesht për të ndryshuar klimën, për të ndryshuar pak formën, për ndryshe është e njëjta gjë. Unë jam i sigurt se kur dalim sot prej xhamis do thonë, "Ora, po këna thot njëta gjëna që ka thon hoxha këtu." Është normale, të njëjta gjëna janë. Thjesht ndoshta unë i flas çik në një formë dialekt më ndryshe, më afër andaj qendrës, po për ndryshe është e njëjta gjë, është e njëjta gjë që ne shprehim pavarësisht se është në forma të ndryshme. Kështu që mufti, Zoti të nderoft muslimin, Zoti e shpërbleft imamët, Zoti i lartësoft hoxhën e xhamisë, Zoti e ruajt, i dhon shnet, i dhon thymër, begati e mirësi. Juve Zoti ju nderoft dhe ju shpërbleft sepse në të vërtetë jeni shkëput, po jeni shkëput për diçka të mirë ja vlen. Ja vlen sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith bukur ka thënë, sa herë që besimtarët mblidhen në një shtëpi për shtëpinë e Zotit, për të lexuar Kur'an, për të përmend Zotin, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, me lajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, e siç janë tokë Allahu i përmend atij ku është ai, e kur çohen dhe largohen dhe dalin jashtë, një zë tret nga qielli, çohuni se Zoti ua ka falë gjunahet, gjitha të këqija që i keni pas, Allahu ua ka kryer sevapë, elhamdulillah. Sikur mos kishte asnjë mirësi tjetër këtu takim sot, vetëm kaq. Ngjum Kur'anin, ngjum këto fjalët, selam aleikum tikim, e kemi marrë sevapin në shpërblimin. Elhamdulillah. Pejgamberi sa se në një hadith tjetër thot, Allahu ka krijuar apostafat me lajke, apostafat me lajke vetëm për këtë punë. Thot Zoti i madh për me lajke të Kur'an, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ushtrit e Zotit nuk i din as kusht tjetër përveç ti. Ka me lajke që i ka kriju Zoti me programin, vetëm për të ndërtuar me ballin sesh dhe nga dita e krijimit deri në ditë kiametit. Dhe ka me lajke që i rrin Allahut në ruku, nga dita e krijimit të tyre deri në ditë kiametit. Dhe ka me lajke që i rrin Zotit në kom, nga dita e krijimit tyre deri në ditë kiametit. Dhe ka me lajke që i thon vetëm subhanallah, nga dita e krijimit deri në ditë kiametit. Të tjerat elhamdulillah, të tjerat Allahu ekber, të tjerat la ilaha illallah, të tjerat la haula wala quwata illa billah. Gjitha llojet e dhikrit ne dim shumë pak nga ato lloje dhikri që Allahu xhënë xhënëlal ka mësuar me lajkeve, dhe janë me lajke të caktuar që kanë vetëm këtë punë. Ka me lajke që janë të krijuara vetëm për të bërë haxhin e qiellit, siç bëjnë muslimanët haxhin e tokës. E megjithatë kur bëhet kiameti, fjalia aty në cila do të jetë subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Idhiret jo Zot nga çdo emet, nuk kemi dhënë hakun ty o Zot. Allahu ekber. Me lajket, gjunofe nuk bëjnë, vetëm adhurojnë, nuk pëshojnë, nuk hanë, nuk pinë, nuk shtohen. Janë të programume vetëm për madhërimin dhe lartësimin e Zotit. Në fund fare thonë, subhanake, la nuhsife na në alejke, ente kema e të nejtan. Thonë, subhanake, ma abet nake, haqa i badeti. Subhanallah. Ka një adit interesant nga pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, që mu kjo adit më pëlqen shumë, pavarësisht se dikush thotë, ore, po kjo adit i çuditshëm është, apo është i çuditshëm, pa është i mrekullueshëm. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, innakum tudnibuna wa huwa khairul lakum. Ju bëni gjuna, apo është më të mirën tuaj që bëni gjuna? Si më bën mirën tonë me bëj gjuna? Ne po themi si ti largon njerëzit nga gjuna. Po po, tha është më të mirën tuaj tha që bëni gjuna, sepse po mos bësh gjuna, xhoeli. Po mos bësh gjuna, do t'ju zëjte i gjë më rënd se sa gjuna që bëni. La ilaha illallah. E çfarë është ajo e thënë sahabët? Tha, pejgamberi sa sem, vetë pëlqimi. Së mundja më e keqe. Vetë pëlqimi. Një ju bëndë të shka dhe i duket vete, oh. Dhe fillon pastaj dhe krahason vetën. Se unë, a i tjetëri. Vetë pëlqimi është mundja më rëmë. El uqë. Vetë pëlqimi.
Kështu që me laikët e din shumë mirë këtë pjesë, për këtë arsye çfarë thon? I dlirjet i o Zot nuk kemi adhuruar ashtu siç e meriton ti, mbaroi historia. Po ne vëllezër, ne jemi shumë dobë. Ne jemi shumë dobë se njeriu thot Zoti në Kur'an është kriju i dobë. Njeriu ka probleme shumë. Ndër këto me lajket Zotit, janë disa me lajke apostafat për të marë salavatin dhe selamin ton dhe jaqen pejgamberit alayhi salatu selam. Sallallahu alayhi salam. Prej këtyne me lajkeve janë disa me lajke apostafat, nuk kanë pun tjetër, sa herë që njerëzit mlidhen për të përmend Zotin, për të ledzu diçka Kur'an, për të bot diçka, ato kanë vetëm këtë mision. Vinë dhe mlidhen, alhamdulillah. Thotë dhe jam e alisatu selam, dhe i sa mlirë dhe thotë njërë ambi tjetërën, njërë ambi tjetërën, ne nuk i shofim, ma ma e besojmë, pëse quëtë mi besimtarë, se besojmë që rrathojmë e jam e sosem, se po ta shifshim, do të quëshim dëshmitarë, nuk e shojmë që uemi besimtarë. Tha mlirën dhe njërë ambi tjetërën, njërë ambi tjetërën, dhe i sa profundojmë të këzotit gjithësis, e Allah u Gjellë Gjellalu i pyta ta njërë zati poshë për shfaja në mlenë. A nuk e din zotit? Normalisht e din Allah u Gjellë Gjellalu. Ja në musirë, vë lakëfa. Zotit din fshetën edhe ato që zduket fare. I pyti Zotit se duhet mbesi si argument o vlezën. Thotë, janë mledo Zotit për përmen ty, elhamdulillah. Kjo në kam mledo nëjve sot. Me përmen Allah në Gjellë Gjellalu dhe me ushtu një manin tonë dhe në besimin tonë. E me lajket i thonë o Zotit për përmen ty. E Zotit i thotë, pa në kanë parë mu njërëzit që më përmenit? Thonë, jo, Zotit nuk kanë parë. Normalisht të kemi parë. Kemi parë shenjat e Zotit. Kemi pa mrekullitë e Zotit, universale, kuranore, e kështu me radhë, po Zotit nuk e kemi parë, e besojnë, po nuk e kemi parë. I tha Zotit me lajkëve, po sikur të kishin parë mu njërëzit. Thanë me lajkëve të Zotit, pa dyshim që po të kishin parë, Zotit pushonin se përmendur i ty. Tha Zotit, qëfar duhen ata njërëzit, të i poshë? Tha në Zotit ato duhen gjenetë. Si themi në Rabbenatina, Fidunja, Hasenok, Lakhir, Hatisenok, Mja dhe Rënakë, gjenetit i duhen gjithë. Po Zoti i Madh Allahu Xhelel Xhelaluhu, po si e kërkojnë xhenetin dhe nuk e kanë parë, po ta kishin parë, thonë me lajkët e Zotit, po ta kishin parë edhe më shumë ta kërkojnë në xhenetin. Po çfarë i tremb ata njerëz aty poshtë? Thotë i tremb zjarri i xhenemit. Inna adabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dënimi i xhenemit është i tmeshëm, është i rënd. Vendi më i keq që mund të jetojë diku është zjarri i xhenemit. Tha o Zotë kanë frikë zërën e gjenemit. Tha o Zotë, pa e kanë parë pa zërën e gjenemit, që i frikësohën zërën e gjenemit. Së finë parë, së finë parë. Pejgamberi sa me ka parë. Gjenetin e ka parë dhe është futë në të, pa shëtit pak, dërse gjenemin e ka parë. Po së është futë në të, se si edhe verdithë me kontrolu gjenemit. Tha, po si kur da këshin parë, tha në Zotë, nëse njërëzit da këshin parë gjenemit, do të kërkojshin edhe më shumë mbrojtje ty për i zërën e gjenemit. Atëherë Zotë, tha. O me lajket e mija, unë një bëj juve dëshmitar, se ata njerëz i kanë falë gjithë. Por qohën, janë të falur gjithë dhe janë të mëshiruar. Me lajket i thonë Allahu, subhanë Allah. Thonë o Zotë, po aty ka ardhë njoni që e kështë e morë njoni, dikush, po nuk kështë e ardhë për këto qëllime që folim ne. E kështë e ardhë njoni se e zuni turpi, kështë e ardhë njoni për hatër të njonit, kështë e ardhë ta Zotë i madhë, Allahu e përë. Tha mëshira ime, tha kur derdhët me i vend, nuk përjashton asni, i kam falë gjithë, edhe këto që nuk i kam pasë këto që lime, elhamdulillah. Për këta është jo vlezën, thëllë, si ku mos kënë këto me zhlise që organizonë në shtinia, vetëm se këtë mirësi, hiqë, në lidhe njërzit, në gjënë diçka që ndoshtë, edhe kanë gjuar me herët, edhe qohën ikin dhe dalin pa gjunahe. Ne e besëm se, ku shë ka thënë të fjalë, e ka thënë një burë për cilin Zotë i thotë, wa ma jem të i pa anil hawa, in hua illa wahin juha, e në flet nga vetë e ti, Muhammed s.a.s.m. Gjdo gjë që e thotë nga Allah, nga Zotë i gjithësis, dhe kur ka thënë e që Zotë ju a falë gjinat, ne e besojmë, si që ka thënë pejgamberi, sallallahu a.s.m. Ta ne atë mdhajat, atë vogdat dhe të mdhajat, atë sa nga këto, nuk e dim, po ne thejmë ashtu si që ka thënë pejgamberi, sallallahu a.s.m. Vlezër nderuar, ne jemi në një njërësi të madhe si që tamë që quhet Islam, sepse ky Islam një me Zotin ashtu si që duhet, një me Allahun ashtu si që duhet. Tani mendo pak për disa njërës tjerë që adhorin pikturat, skulpturat, adhorin kafshat, adhorin gurët, adhorin drujt,
çfarë nuk adhurohet sot në botë, kurse ti ke punë vetëm me Zotin gjithësisë. Në momentin që thu la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, bindë gjithë, s'ke nevojë për njëri hiç. Fol me Zotin, komuniko me Zotin, ke punë me Zotin, çdo gjë e ke mes teje dhe Zotit, rrëfehesh te Zoti, i çan hallet e tua ke Zoti, i tregon gjunoftet e tua Zotit, i kërkon falje Zotit, bën punë të mira për hatër të Zotit, çdo raport e ngren me Zotin dhe çdo gjë përveç Zotit e shumëzon me zero, përveç pejgamberëve të Zotit, se i ka ngrit Zoti, dhe përveç dietarëve që na tregojnë rrugën e pejgamberëve të Zotit. Për ndryshe, njerëzimi zero, s'ka nëse lloj vlerë. Pra në kuptimin, ne kemi punë direkt me Zotin gjithësisë. Dhe kjo është një mirësi dhe një begati e madhe. Mirësia e njësimit Zotit, mirësia e tauhidit, mirësia e njoftjes Zotit. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Leysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bi tayyib. Ku ka mrekulli më të madh sa kjo mrekulli? Ku ka mirësi më të madh sa kjo mrekulli? Kjo begati. Një Zot i cili kur ti i lutesh të dëgjon dhe të përgjigjet. Një Zot që pushteti i ti dhe fuqia e ti nuk njeh kufi. Një Zot që mëzdon me ja ditë për gjunahet tona e i fal pa ja ditë. Zdon me ja ditë fare që a bëjmë ne për gjunahet. Mjafton që ti themi ati o Zot në fal. Kemi një fej që nga ka dhon një libër të mrekullueshëm që nuk e tret asilloj ujë, nuk e than asnjë lloj ere, nuk e zhduk asnjë lloj lufte. Ai mbetet sepse Zoti tha inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Un tha e zbrita dhe un do ta ruaj. Pik, mbaroj. Un e zbrita, un do ta ruaj. S'ka diskutim. A nuk kanë tentuar ta zhdukin? A nuk kanë tentuar ta djegin? Po ai mbetet sepse është premtimi i Zotit. Dhe Allahu thotë vërtetën, dhe çdo kush tjetër përveç Zotit, mund të thotë vërtetën, po mund të thotë të pavërtetën. Ndërsa Zoti më thotë vetëm vërtetën. Po më thuaj më vllajim, ku ke ti sot në botë libër të Zotit që lexohet Bismillahirrahmanirrahim? Ku ke? S'ka. Ka thënë filani, ka thënë fisteku, sipas këtij dhe sipas atij tjetrit, dhe sipas atij tjetrit. Është bërë nga historianët, është shkruar nga poetët. Do fjalë e Zotit, ku është fjala e Zotit? Ne nuk kemi Kur'an të Bubekrit, Kur'an të Omerit, Kur'an të Osmanit, Kur'an të X-it, s'kemi ne. Ne themi qala Allahu Taala, qala Azza wa Jall, ka thënë Allahu i lartë madhëruar. Ka thënë Zoti i plot fuqishëm, mbaroi historia, ka thënë Allahu. Ne nuk themi për Kur'anin ka thënë Muhamedi, jo. Astaghfirullah, hasha lillah. ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين نسه محمدي do të kishte thon qoftë edhe një fjalë nga vetja vet në këtë Kur'an do ta kishim shpartallu me lajket s'ka edhe askush thot për jush nuk mund ta mbronte atë ke parti boj njeriu një libër kur çarton veten e tij s'ndon kurr. Në në besimtar vajsa radhiyallahu ta'ala anha tha, sikur ky Kur'an tha, sikur ky Kur'an tha, ose sikur më fal pejgamberi sa sem tha, të kishte mundësi tha, mos tregonte diçka nga Kur'ani, do të ishte ajetet e surës ku Zoti i Madh e qorton dhe e qorton shumë rom. Ishte rasti i martesës me Zejnebën. Idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak o të kësha në nësë, o Allah o hapën të kësha, e shortoj Zoti shumë rënë, dhe a jetin beti argument dhe në ditë kiametit, se pejgamberi sa se mundodhë dhe një loj pozicionit që presjoni shëqëror, ku jeton të për këtë gjë, ishte shumë i rënë, e Zoti më dhe përthy një besytni, nuk mund kishte burë në atë kohë që mund të thyte këtë loj besytni, vetëm se ta zbaton të pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe Allahu xhele xhelalu ja çoi sprovën pejgamberi sa sen. I tha Xhibrili alayhi salatu wasalam, tani tha do të futet cili?
për sa dhe. Tani tha do të futet tek ti Zejdi, i cili do të ndaj gruën e tij dhe masi ta ndaj Zejdi do ta marrësh ti. Si e rond shumë. Pejgamberi sa se nishte kjo Zejdi i kish thon çuni im deri dje, biri im deri dje. Edhe kjo ishte besytni, do më thonë nëse njëri ju thoshin besimet e tyre, nëse njëri ju e bon një gjotë t'il, i nodhin fatkesie, si që kemi ne shqiptarët, ato mua betet e cjep mes natës, pasqyra e thyme, për të kruhe dora majtë, për të kruhe dora djathë, a bon më ula notën, a bon më u shpla ditën. Edhe ato kanë pas ato të vetat, dhe ato, si që kemi transmitu në gjëra nga pelazgët, kanë pas transmituar edhe ato nga ato të vetët. Thoshim, kush e bën këtë, jam mill Zoti fatin, do të zdesi e këtë gjonë e tjere tjere. E Zoti, ma, pejgamberi të alisërën. Dhe vjen Zejdi. Pejgamberi sa se më Zejdin dhe Zejneben, mundi kishe pajtuar më shumë se 30 herë. Shkojshin i pajtonte, shkojshin i pajtonte. Edhe erdi Zejdi. Tha o pejgamberi Zotit, tha pejgamberi Shetsov, tha o pejgamberi Zotit, tha unë, tha mos ka, nuk bot, mos këtë mua bet. Tha pejgamberi sa se më, i të këtila, friksojë Zotit. Emsi ka leke zogjek, ma e brun, mëse lë qa. Allahu Akbar. Ndërkoj që zogjek që këtë të më për para, a i do të alqoj, e do të marto ashtimet e, mësit maroj atë koha në letë pritis. Në me besimtarë va isha qëfar ta, ta si kur pejgamberi sa se më kishte mundësi me fshet një ajet kuranor, do të ishte kjo ajet ku zogjek i thot, dhe kur i theti ati, këshu, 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 a i friksojsh njerëzët i o Muhammed, apo i friksojsh zotit? Laj, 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 laj. A i friksohesh njerëzve, tha, apo i friksohesh Zotit? Nuk i lejohet një profeti kur Zotit gjykon diçka, a i të ketë mendje tjetër. U qetësu pe kamerin sasen, dhe i qoj haber. Kupton të shfarë bëhet, apo? Pse thash këtë si shembull? Liber i ardhur nga Zotit, kala Allahu Ta'ala, ka thënë Allahu i lartë madhëruar, pik, i rujt nga Zotit, i ardhur nga Zotit, ja vëtën kajqë, po edhe sot e kësaj ditën duar tona është ai që ka zbrit Zoti në kohën e Muhamedit alayhi salatu selam. Si e vërtetojmë ne këtë? E vërtetojmë nëpërmjet zinxhirit transmetimit që është senedi. Çdo hafiz sot që merr hifzligun merr dhe senedin. Çdo thotë fjala sened, thotë ky e ka marr Kur'anin nga filani, nga filani, nga filani, nga filani, nga filani, nga Aliu, nga Ibn Mesudi, nga pejgamberi sasen, nga Xhibrili, nga Allahu. Gjdo hafiz Kurani e merë senedin, i gjazë e që nëtë. Po e ka rujtë Zotët dhe në i form tjetër. Një nga 7 kopjet e Othmanit, radiallahu ta'ala anhu, gjendet sot në muzeum kombëtar të Tashkendit në Uzbekistan. Një nga 7 kopjet, është ka që i matë, sa kjo tavaline ime, sepse nuk ka pas letër, që si kjo letra jonë sot, nuk ka qenë kështu letra. Letra ka qenë e trash, edhe si pasoj, ka që është i madhë. Sa, fik sa kjo, ose pak më i shkurtër sa kjo. I njëti a i që ishte në kohën e kujtë, kohën e Othman ibn Affanit, radiallahu ta'ala. A do të shofë është ti, është i njëti, ky. Se dikush ta po mirë, dhe ta, ecin shkenca ta, ecin punët ta, dhe ju thash, keni regullu në i gjërë rrugës. Ja, Allah, s'keni regullu as i gjërë rrugës. Është i njëti. I njëti. Kjo është një mirësi dhe një begati e madhe që ne e ka fali madhe Zot që të tjerët nuk e kanë ovezë. Nuk e kanë. Të tjerët le gjënë histori pejgamerësh. Është një lëndë në shkencat islame që quatë Sira. Sira. Sira që do thotë jetë shkrimi ose biografia e pejgamerit sallallahu aleyhi vesellem. Që do thotë tregohet si, si është rritë ku shkoj, ku ju qanë, ku ju qanë gjokë si ku ishte i vogël, kur i vdisht nona, pastaj si e morin kundestari i gjyshi, pastaj si u rrit qarboj dhe ku ishte quniri, si u mor me trekti, si u martu me Khadijën, si mori pjesë në luftën e fujarëve, si mori pjesë në beslidhën e fudulve, si mori pjesë në ndërtimin e qabës dhe vuni gurin e zi dhe shujti luftën civile, si fillu të jarë qenjët e profecisë, si erdi profecia, e tjerë tjerë. Gjithë kjo që ne temi, që të sira të në bëvije, jeta e profetit alayhis salam. Të tjerët këtë punë kanë, kurse ne kemi Kur'anin, kemi sunetin, kemi hadithet, pra e pejgamberi sa sen, pastaj vinë të tjerët, vinë
gjitha gjënat e tjera i ka rrit me Allahu na i ka rrit Allahu xhelal xhelalu. Jo vetëm Kur'anin na ka rrit Zoti, po na ka rrit Zoti Kur'anin, na ka rrit Zoti Hadithin, na ka rrit Zoti më fjalë të sahabëve, na ka rrit Zoti më fjalë të dietarëve, të Ebu Hanifës, Shafiut, Malikut, Ahmed ibn Hanbel, gjitha janë të rritme dhe gjitha janë të regjistruar. Nuk ka si trashëgimia e Islamit, nuk ka. Po boja muhabet me dikë ditë dhe po pse duhet të ketë debat? Mes muslimanëve, pse është kjo, si është kjo, Allah, Allah, haram, etj, etj. Kjo është një nga urtësitë e Zotit që me e majt gjallë këtë fe. Se po të ishim prej gjonat që është fillim, gjonat ditme edhe shdiste. Jo, gjithmonë ka debat. Do të ketë debat, si bëhet kjo, si bëhet kjo, argumentet, mendimet, me dhejbet, djetarë, dhe vazhdojnë kjo pun tjetë aktive, deri kur, deri sa tjetë dita gjame, dhe lëndu. Si mos tjetë muslimani mirë dhe mos ndjetë mirë që Zoti i Madh i ka dhënë një fe e cila i besot gjithë pejgamberët e Zotit, i do gjithë pejgamberët e Zotit, nuk mohon asnjë prej pejgamberëve të Zotit, po thot vula e tyre është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Shfuqizuesi i tyre është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Shembulli ynë që duhet ndjekim është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Sepse ai e tregoi me jetën e tij, me veprën e tij, me sakrificën e tij se sa ai na dojtë neve, se sa herë s'ka fletë gjumë për ne, sa herë ka qa për ne, sa herë është përmalu për ne, e vjen një natë Gjibrili alejhi salatu selam, dhe i gjenë duke qa pejgamberin sallallahu alejhi selam, dhe i thotë, o Muhammed, i thotë, Allahu më ka qu me të qu selam edhe me të pyt, a nuk e dinte Allahu se për qa për qa pejgamberin sallallahu alejhi selam, e dinte apo nuk e dinte, pa dushim që e dinte, tha Allahu ka po të pyt përse po qanë, i tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha unë po qaj, tha se më kujtu dita e kiametit, shifën e vëllezër, më kujtu dita e kiametit, dhe mendova për ummetin tim, si do të vej halli i ummetit tim ditën e kiametit, Allahu akbar. Dhe shkon Xhibril dhe Zoti i gjithësisë, e Allahu e kishin gjuçar u po muhabet, po duhet mbeste si argument, si fakt. I tha, o Zota, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, po thotë se po qapë i metin e ti, ditë një gamet, që do të bëhet me i metin e ti. Allahu Gjellë Gjellë, thotë Gjibril dhe Alehi Sratu Selam, theu të këmë Muhamedi dhe jërë dhe thuj, do të knaqim, do të gëzojmë, dhe nuk do të mërzisim në i metin tënë, Allahu. A ka garanci më të modhe sa kjo vlezi? A ka dashni më të modhe sa kjo vlezi? A ka sakrificë më të madhe sa kjo? Si mos ndjetë njëri ju i lumëtër. Tha pejgamberi alajhissalatu wassalam një ditë tha, çdo pejgamberi Allah i ka dhënë të drejtën që të bëjë një lutje, një dua, dhe a dua Zotin nuk e refuzon, pra quhet lutja e pa diskutushme. Çdo pejgamber tha e ka këtë drejtë. Me bëjë një lutje ama. Tjerat edhe mund pranohen, edhe mund mos pranohen, ama njëra është e sigurt. Dhe më njëherë sahabë çfarë i than, o pejgamberi i Zotit, cila është lutja e sigurt që ke boti? Tha unë nuk e kam bërë fare. Si, tha e kam rezervuar ditën e kiametit për ummetin tim. Allahu Akbar. E kam rezervuar ditën e kiametit për ummetin tim. Për këtë arsye shefaati ditën e kiametit do dy llojesh. Shefaati për njerëzimin mbar që filloi gjyqi, sa është situatë padurueshme, dhe në momentin thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shkoi njerëzit tek Ademi alajhi salam, Ademi thot jo, un kam bëj gjunofin kur zbi, se mund për atë punë. Shkojnë tek Nuh alajhi salam, thot Nuh unë pata një lutje e shfrytzova në atë botë. Shkojnë tek Ibrahim alajhi salam, thot un pa kam gënjur dy herë pas për atë punë. Kam gënjur, kishte nuk kishte gënjesh po me kuptimin kishte bën me fjalës. Shkuan tek Musa alajhi salam, thot Musa alajhi salam, un pa kam vrarë rop, thot pa dashje. Un nuk mundi them gjë Zotit. I thash shkoni tek Isa. Shkon tek Isa alajhi salam, thot Isa alajhi salam nuk jam mund për atë punë. Allahu. Nuk jam mund ta bëj atë punë, po shkon tek Muhamedi alajhi salam. Dhe kur shkon tek Muhamedi sallallahu alajhi salam, çfarë tha? Ana laha. Un jam për atë punë, tha. E çfarë bëni? Shkoi poshtë arshit dhe i ran sejdë Allahu xhelal xhelali. Ka nit në sejdë një javë pa ngrit kokën. Allahu Xhelel Xhelalu thot më inspiron format madhërimit dhe vlerësimit të tij që nuk e kam ditë në jetën e kësaj bote. Dhe me ato forma që Zoti i jep, ai vetëm adhuron Zotin. Po mirë si robi jap pa hunger pa pi. Inna ma abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqi. Tha unë të arrike Zotin, ai më shqen, ai jep me pi. Kur njeriu është me Zotin, kur njeriu është në adhurim të Zotit,
konceptet e kohës, konceptet e urisë, konceptet e etjes humbin, s'funksionojnë më. Mas një javë sejden, balin sejde, i vjen zoni nga i madhi Zotë, Allahu Gjellë Gjellalu, që i thotë, ja Muhammed, irfa rësek, washfa, tu shefa, wasel, tu uta, o Muhammed, ngrije kokën, ndërmjetëso për çfarë dush, se do të pranohet ndërmjetësimi yt, kërko çfarë dush, se do të plotësohet dëshira jote. Thoa Allahu Zotë i gjithësisë, le të fillojë gjyqi për njerëzit, dhe hapen qiejt. Zbresin banorët e qiellit par, banorët e qiellit dytë, me lajt, tretit, katë, dhe sa shfaqes pasaj, njëre e madhe drite, dhe arshi që zbret, dhe pastaj vjen i madhi Zotë, Allahu Gjellë Gjellalu hu, për gjykuar njerëzimin barë. Pastaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e hedh pa ballin e tij së çdo një javë plot. Dhe mas një javë i vjen nga Zoti urdhni dhe i thuhet, ja Muhammed irfa ra'sak, o Muhammed, ngrije kokën. Kërko çfarë dush se do ta jap dhe ndërmjetso për çfarë dush se do të ndërmjetsoj, kale ummeti, ummeti, Allahu akbar. Ummeti im pa Zot. O Allah, pa ummeti im. A tham që ka premtuar në këtë botë vëzët. Urdhno premtimin. Për këta arsye, njerëzimi ditë në kiameti do të ketë 120 rjeshta që do të hynë në xhenet. 120 rjeshta nga rjeshtat e ditës kiametit. 80 prej këtyre 120 rjeshtave janë ummeti i Muhamedit alayhi salatu wasalam. Do të thonë i bjerë me qenë në vëllezën 3/4 të xhenetit. Ai bjerë kështu apo 2/3. Si bjerë? 80 nga 120. Logaritën i dhe. Ha? Alhamdulillah. Mirësi e Zotit. Mirësi e Zotit. Begati e Zotit. I vjen njërë njënë e Omerit, radiallahu ta'ala, në, i thotë, hebrejshtë e kjo. Thotë, o Omerit, thotë, po i thotë. Ju thënë, kuran, ta keni një ajetë, si kur ta kishin me ata ajetë, do t'ishte fest. Tha Omerit, e ditha se cilja ajetë është aja ajetë, dhe e dita se për çfarë po flet, dhe ajo ditë për ne muslimanët është fest, dita Arafatit. Është një ajet ku Zoti thotë i kam plotësuar të gjitha, i kam mbyllë të gjitha. El-yawma akmaltu. S'ka hapësira për të bënë njerëzit asnjë gjë. I ka plotësuar Zoti të gjitha, i ka rregulluar Zoti të gjitha, çdo gjë është e mbyllur dhe e kompletuar nga Zoti i gjithësisë. Kurse sot shift tjerë çan not, del dikush i thotë jo, thotë nuk ka asnjë gjë. Të bëhet këtë, për shembull thot, për shembull të bëhet celebrimi në objektet e kultit të atyre që martohen nga një ta gjinin. Sepse kjo i ka dhënë kompetencat e Zotit vetes vetë. Është në Islam, s'ka kështu muhabetesh, në Islam janë se ugjërat, qa duhet bërë, qa nuk duhet bërë, etjere, etjere. El halalu bejin, wal haramu bejin. Tha halali është i qartë, harami është i qartë, u abejnë hu ma umurë në mushtebihat, ka gjonët pa qarta, dhe meni të pa shubuhati, dhe ka tistebre e lidini një vajrdi. A i një që ruhet nga gjonët e pa qarta, nga gjonët dushinda, ka rujt nerin e ti dhe ka rujt fejn e ti dhe besimin e ti. E kush bon gjonët që në pa qarta dhe dushinda, a i ka prek, si me thënë, në besimin e ti dhe ka prek në nderin e ti, në dignitetin e ti. Po për kështu këto gjëra do të dyshim të çfarë bëjmë, fes'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun, pyesni njerëzit e dijes nëse nuk dini. Kur për diçka për ty është e paqartë, për hoxhën, për imamin nuk është e paqartë. Për atë që ka marrë shkollë, për atë punë nuk është e paqartë. Për mosi xhamat mund të jetë e paqartë, për hoxhën nuk është e paqartë, kështu që duhet pyesin. Zoti njerëzit i kanë dhënë Kur'an dy grupe. Fes'alu ahle dhikri, dietarët in kuntum la ta'lamun, nëse nuk dini. Të diturit ata që janë të specializuar për këtë punë dhe ata që nuk dinë. I kanë dhënë Zoti gjërat në këtë fe aq bukur, aq mirë, aq mrekullueshëm. Unë do doja të ndalesha me shpresën e Zotit sot në disa ajete që mund kanë bërë përshtypje. Sa herë që i lexoj, sa herë që meditoj këto ajete, mund prekin shumë. Edhe them ti ndajmë sot bashkë me ju, inshallah nuk do të marr kohë shumë, se janë disa ajete të thjeshta dhe të zgjedhura. Ajeti i parë është një ajet kuranor i mrekullueshëm, të gjitha ajetet e Kuranit janë mrekullueshëm. Ajeti i Kuranit është subhanallah. Nuk di njeriu, thosh për shembull, çfarë është, nuk di çfarë zgjedh dhe çfarë thot, se çdo gjë është mrekullim vetë. Subhanallah.
Një nga këto ajete që mund ka bërë për shtypje shumë, dhe mendoj që ne kina shumë nevoj për të për të zbatu një jetën tonë, thotë Zotë i Madhë, wa kulu linnasi husna. Folni mirë me njerëzit. Subhan. Pra ky Kur'an, për cilin Zotë thotë Kur'an, inna hadhal Kur'an e jehdi lilleti hi akuam. Ky Kur'an u dhëzon për më të mirën se si duhet besuar, për më të mirë se si duhet adhuruar, për më të mirë se si duhet jetuar, për më të mirë se si duhet më usiel. Kurani është gjithmonë norma më e lartë e orientimit njerëzve. Ky Kuran nuk ka përjashtuar, mos me i sqaru muslimon përsa i përket mënyrë se si duhet sillen me njerëzve. Wa kulu linnasi husna. Folin i njerëzve mirë. Pse është shumë e rëndësishme kjo pjesë o vëzhgim? E folnja mirë nuk është vetëm një moment, vetëm kur ke interes, vetëm një situatë caktuar x apo y. Ja. E folnja mirë është gjithmonë. Men kanë yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ai që me të vërtetë beson Zotin dhe botën tjetër, flet mirë ose hesht. Folni mirë me njerëzit. Jo vetëm kur keni interes. Nuk tha lajkatohuni, nuk tha lëpihuni, jo, tha folni mirë. E folni mirë do të thotë, flasësh me edukat, flasësh drejtën dhe flasësh vërtetë. E folni mirë do të thotë, mos t'i prekësh njerëzit në ndjenjat të tyre. E folni mirë do të thotë, t'i jesh i qelur kur flet me njerëzit, t'i jesh i buzëqeshur. E folni mirë do të thotë, kur është momenti për të ngushëlluar, të ngushëllosh. Dhe kur është momenti për të përgëzuar, të përgëzosh. Kjo është e folmja e mirë. E folmja e mirë është mos thush fjalë tallëse, ignoruese, ofenduese për çmuese të tjetrit. Ignoruese dikujt, fol mirë. Po pse duhet me fol mirë? Shkon tek hadithi i Muadhit radhiyallahu ta'ala. Është hadithi i Muadhit, hadith madhështor i bukur, ku Muadhi i drejtohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi i Zotit, më trego thot për një punë që nëse e bëj atë punë unë fitoj xhenetin dhe shpëtoj për xhenemin. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha: "Laqad sa'alta an 'adhim." Sa ke bëj pyetje të madhe shumë. Gjithë jeta e njeriut kjo është, si të fitoj xhenetin e si të shpëtoj për xhenemin. Ke bën një pyetje të madhe tha. Po më jeta të po të them tha. Edhe i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i foli për namazin, për agjërimin, për zakatin, i foli për sadakan, i foli për agjërimin vullnetar, i foli për namazin e natës. Pastaj tha i fjali o vlezën, gjoj e fjalin. Tha, hel edullu ka ala milaki i dhali ke kullihi, a të tregoj për ato që i tirun dhe pra që ti bon, kur të bela e Rasulova, sa shpësi jo për gëmë i Zotin. Tha, emsik, alejke lisa në ka hava, rruj gjuhën, tha, Allahu, rruj gjuhën. Të më thonë një ju mi fjalë që mund thotë, mund prejki zemrat e njerëzë, edhe do të tha njëri prej të hershme, ka njërës ta që janë fabrika prodhimi se vapësh për tjerët. Si, flet, shan, ofendon, malkon, bon, edhe këta njërës dindit në kamedit gjithë në radhë. Kuj merë se vapët, kuj merë se vapët, kuj merë se vapët, i rovë agjërimi që ka bo këti, i rovë namazë që ka bo, i rovë teravija që ka falë, i ikin, subhanallah. Aja levërdis, nuk e levërdis. Kështu që shkojnë si kromë me njëra tjetërën, fjala e Zotit në Kur'an, wa kulu linnasi husna, dhe fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atë tregoj se çfarë ti rum ty të mirat, ruaj gjuhën tënde. Ruaj gjuhën tënde. Ndoshta ata, njeriu e thot një fjalë për hidhërimin të Zotit, pa i kushtuar rëndësi, nuk është se e kishte qëllim aq të madh. Bëhet sebeb kjo fjalë që të zhytet zjarr xhenemi 70 vjet. E ndoshta dikush thot një fjalë prej kënajsi Zotit, nuk ja ka men, nuk e ka menin aty, po thot i fjallë të njërë. Bohet se bëpë që të fitoj gjenetin ma fjallë. Për të ashtu të Zotit, u akullu lina, kusna, folin një me njërës, shumë një. Cilat janë fushat, ose kategorit e njërës me cilat do të flasim një, a e të të shofim bashkë. Një, prindrit. Një, prindrit. Folin një me prindrit. Folin një me së mërzit. Mos i prek në shpirt, mos i trego hallet e tuja dhe shqetësimet e tuja.
Thuj bëdua për mu kur kena i halë me siklet. Bëdua, bëdua se inshallah të shkojmë punët mirë. Tha Zoti, ola të kullahuma ufin, ola të nëherhuma. Mos të thuj prindit asë. Që së është fjallë, vlezë, është thjesht shfryrje. Asë këshu mos të thuj, tha Zoti. Se e prejtë në shpirë. Se fundi a fundi të këtë prindë. Për çfarë është plot, për çfarë është mundu, për çfarë është përpjek, për ty. Ashtu siç po bëjmë ne për fëmijët tanë sot. E ti jash problem me... A, nëse s'merë veshti. A, ka ndryshu kohët, a, kam në djetërën ti. Për shi e ti që fletë në gjithë. Si gu të zonë ti i fletë prindit në këtë gjuhë. Një ofsham e prindit çanë qijet. Një ofsham e prindit çanë tokën. Foli mirë me bashkëshorët e tuaj. Po po duhet në foli mirë me gratë tonë. Ua ha, shiru hunë në pilmaru. Kalon jetë mirë me bashkëshorët e tuaj. Thotë Zotë i këtë fjallë o vlezi. A i Zotë që ka thonë duhet mu falë 5 herë në ditë. A i Zotë që ka thonë duhet me agjuru Ramazonin. A i Zotë që ka thonë duhet me bohaxhin. A i Zotë që ka thonë duhet me dhonë zekatin. Është po i njëti Zotë që ka thonë. Ua ha, shiru hunë në pilmaru. Kalon jetë mirë me bashkëshorët e tuaj. Kjo vajza e botës kalon gjithçka për ty. Kalon prindrit, kalon vëllezërit, kalon motrat, ndoshta lën edhe vendin e saj, ndoshta lën edhe kombin e saj në disa raste dhe vjen për ty dhe ti uf buf, të bosh sikur më qenë ti pronari, sikur më qenë ti mbreti. Ja më zotni, nuk është normale kjo punë. Fol mirë me gruntat. Fol mirë me të, sepse me lek u shkrum, edhe kur flet me grun tate, jo vetëm kur flet me shokët jashtë. Edhe në kur flet me grun tate, me lek u ta shkrum. Ta shkrum vallaj bile. Vim ke krau tjetër se thon ti e hoxhi grave ta u mam ta gjithmonë krau ngrave. Ja, s'është vërtet, po problemi është se gratë janë më punëtore dhe kpusin pjesën e tyre dhe i hudhin në internet. Po ato ne kemi fol për të dyja palët. Krau tjetër. Duhet flasin mirë gratë me burrat e tyre. Po po duhet flasin mirë, se nëse nuk flasin mirë shkruhet dy herë gjyno. Një herë se hidhrojnë Zotin dhe e dyta se hidhrojnë burrin. Nëse gruaja thot martohet, kalon përgjegjësia dhe kujdestaria e saj nga babai i saj tek burri i saj. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ma mundsoi Zoti të çoj banorët e xhenemit." Ne ka mundsuar Allahu, Zoti është i madh, i plot fuqishëm, ja mundson. Fa e të e këthër ahliha e në njësa. Pas që më shumë të në gjenem, ishin gratë. Pse o pejgamberi Zotit? Gjohet të mi, ashtë të jetime. Malkojnë, jashtë masën. Zdin të falëndërojnë burat e tyne. Gjohet shtë atit i pejgamberi Zotit. Allahu të të është i pak nashur nda një femër, nda një gruaje e cila nuk din të falëndëroj burrin e vetë, Allahu Akbar. Malkojnë, mohojnë të mirat, ja heshin trunin burrit, a i gjithë jetën të punu si të bëjë, a, pëse të së kemë me mu farë, po, oh, si në ke lomë, subhana, po, kjo për që për, po lodhe, për që po munohet, po për shpinë, po për familje, kjo e vjen të dhe se na ke në mazdojë e neve ti, se ne, po ne ku jemi, po ne të du, po, si kur të burri, po rri jashtë me njerëzit, se e ka morë mali për njerëzit. Mara i tu edhebe li lubir regjullin një hlakun, nuk kam pa, thotë, se si alun trunin a njona për ju shburit vetë, nuk kam pa se si mund të alui, pra. Pra, i lafi, thotë, ja prish gjithë ditën, ja prish gjithë natën, ja hejtë trunin grus, ja hejtë trunin burit, i dalin finjat burit, për i natë, për të shosë burit njështë me finja. Ha, ha, inshallah. I lafë mund të këtë thonë. Folë pra mirë, folë mirë. Se kjo burë po mënohet për ty, po mënohet për familjen, po mënohet për gjithë shka dhe po lodhet për këtë shpi. Që të vinë shpi në dargët, që të sohet të qikë, mori frymë, të gjej gjonat në venin e vetë. Vjen darkë shtëpi fillon muzika halal. Gër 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 gër. Çat boj burrishkë. Folni mirë.
me prindrit tuaj, foli mirë me bashkëshortet tuaj, foli mirë motra me burrat tuaj, foli mirë me fëmijët e juaj. Se ne formojmë deshëm apo s'deshëm, ne krijojmë tonëza dhe formojmë karakterin e fëmijëve tanë. Mënyra se si ne flasim, mënyra se si ne artikulojmë në shtëpi, mënyra se si ne i ngrejmë gjërat, diskutimet e tjera të tjera, ne ndikojmë tek fëmijët tanë. Ashtu si shkërkojmë për fëmijët tanë, të flasim mirë me ne, edhe ne duhet të flasim shumë mirë me fëmijët tanë. Sepse do të ndikojmë tek ta. Flasim mirë me këtë tjetër, flasim mirë me komshit. Aq shumë ka porosit ta Xhibrili alayhi salam për komshin, për fëmijën, saqë mendova se një ditë do ta fusin në listën e trashëgimtarëve. Ta një burr vjen tek pejgamberi sa sem dhe ankohet për fëmijën e vet. I herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Sa pejgamberi sa sem nxirri rrobat në rrugë, bllokon rrugën. Si gjithë, çfarë ke në shtëpi, tha, nxirrin mes rrugës. Tha, dhe kur të pyesi njerëzit, pse na ke zon rrugën, thuaj se komshiu më ka shqetësu. Dhe e kam ankuar disa herë tek pejgamberi sa sem dhe njerëzit që kalojnë aty ta mallkojnë. La ilahe illallah. Çi ka puna komshiu? Çi ka puna komshiu? Fol mirë. Fol mirë me komshiun tan. Fol mirë me shokun. Fol mirë me kolegun e punës. Fol mirë në shkollë, me shokët e shkollës. Me shoqet e shkollës, fol mirë. Pse je musliman ti nuk do të thotë se duhet të flasësh mirë, përkundrazi, pse je musliman duhet të flasësh edhe më mirë akoma, sepse ti jeton me një mision, nuk jeton si të tjerë, ti ke një synim shumë të madh. Synimi jot është këtë islam të mrekullueshëm që ta ka falë ky Zoti, tu ajapsh edhe të tjerëve. Tu adhurosh edhe të tjerëve. O vëllezër, kam një pyetje shumë thjesht. Nëse ndonjëri prej nesh do ta shihte një njeri në rrugë duke u djeg në benzin, çfarë do të bënte? Flas për njëri normal, nuk po flas për njëri budall, çmendur. Çfarë do të bënte? Do të bënte pamundur ta fikte, ta shpëtonte sa u djeg. Apo jo, normal. Vëllah, zjarri i xhenemit është më i rëndë se zjarri i benzinës, edhe i naftës, edhe i vajdurit. Është më i rëndë. Zjarri i xhenemit është përjetësi. E pse mos të kemë një mision në jetën time që të shpëtoj shokët e klasës nga zjarri i xhenemit? Të shpëtoj kushërit e mi nga zjarri i xhenemit? Të shpëtoj njerëzit e mi dashur nga zjarri i xhenemit? A e tha mëftiu kur e nisën fillim, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Nuk ka më të mirë se ai njeri i cili bën vepra të mira, i fton njerëzit te Allahu dhe thot me krenari dhe me ballin lart, "Un jam musliman." Kjo pra është puna. Pse mos bëhemi sebeb? E po nuk fole mirë, nuk bëhesh kur sebeb. Njerëzit nuk e duan fodullin. Njerëzit nuk e duan të vrazhdin. Njerëzit nuk e duan njeriu me rëndom. Njerëzit nuk e duan kunjaxhiun. Njerëzit nuk e duan atë që injoron. Njerëzit nuk e duan atë që poshtron. Të duan kur. A më një i cili ditë flasin mirë, ditë komunikojnë mirë, njerëzit afrohen për rrethi. Argumenti, thot Zotin Kuran. Febi ma rahmetin min Allah i linte lehum, wa lau kun të faddo l'gali dhe l'kalbi, len faddo min hauli. O Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Me mëshirën që ty Zotit të dhuroj, ti e treguar i dhimshur, i mirë me njerëzit. O Muhammed, i tha, nëse ti do t'ishe i vrajsht, i zymt, i ashpër, njerëzit do t'largoheshen për i teje, Allahu e për. A nuk është kymësim i mjaftushëm? Vërësia, ashpërsia, vrejtja nuk sjell hajër, nuk kanë të mirësi. Për këtë arsye tha pejgamberi sa selam, nëse ti e takon dikë dhe i çelësh në fytyrë, Zoti ta shkon sikur ke dhënë sadaka. Nëse i buzqesh, Zoti ta shkon sikur ke dhënë sadaka. Allahu Akbar. Kupton çfarë mirësie dhe begatie në kafal i madh i Zotit? Në gjona që ne kemi shumë mundësi me i fitu, si sevapë dhe mirësi, po ne glizhojmë. Po do të thoshtë e po mirë, vëlla. Unë kam halë dhe mija dhe në tri tiri i robë dhe i busqesh, i qëtë. Kam i milion halë, vëlla, dhe një punë, fëmijë, kjo. Kjo për është të të kajë. Se po t'ishte e letë, e fitojshë në gjithë. Ti sforcohesh,
kundër asaj që ti mund kesh hallet e tua dhe sikletet e tua për të futë gëzim në zemrën e dikujt tjetër. Ama mos harroj gjë. El jazau min jinsil amal. Zoti ta shpërblen ty, siç u mundove ti me futë gëzim kënaqësi tek tjetri që mund të ketë hall, mund të ketë siklet, Allahu ta kompenson ty faktikisht. Të ushqen dhe ty Zoti me një lloj kënaqësie dhe me një lloj qetësie që është e papam. Elhamdulillah. Ajeti i dytë që mu më ka bërë përshtypje shumë është fjala e madhit Zot: Wala tansaw al-fadla bainakum. Allahu akbar, la ilaha illallah. Thot, mos i harroni të mirat e njëri tjetrit. La ilaha illallah. Mos i harroni të mirat e njëri tjetrit. Ky ajet, o vëllezër, a dini çfarë situatë ka zbritur apo jo? Ky ajet ka zbrit në mesin e ajeteve të divorcit. Kupton ti çfarë është divorci apo jo? Luftë më thon. Shajo vëndë, jamoi jush. Sot e thot. Në kulmin e një situate që është divorc, më thon, divorci nuk vjen të hongë me petlla. Divorci ka ardhur puna ku s'ba më që shkon gjërat në divorc. Zoti thot, pikërisht tek divorci dhe masi gjonat ndahen, thot Zoti, wala tansaw al-fadl bainakum. Mos harroni të mirë e njëri tjetrit. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Zoti na mëson të mirën mos më harro kur. Zoti na mëson të kundërtën e kundërta kush është, harroni të këqijat e njëri tjetrit. Harroni të këqijat, s'ka problem. Fali, toleroj, nuk ka problem. Amo të mirën, mos harro kur. Kam pasur të moshme, thoshin, të mirën që ta bëti ku shkruje, ku me shkrujt në Roma, apo në plak guri, në plak guri, që mos ta harroj shkruje. Po sot qanë nëmë, sot nëmë komplet e kundër ta, me bëti i qindë mira, për i të keqe, ti hodin gjithë, po mirë më bëla, ky robi është lodhë, është munut, ka bo këtë, për i moment, për i nxeje, për i siklet që ka pasaj të shprej, këti harron gjitha, subhanallah. Pse po është i gratë? Tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, sillet burri një jetë mirë me të, i plotson gjitha, ku dëgjon, i herë, në diçka, s'kam pa në jetë në të mirë prej teje. Ma nxive jetën, qar fati pas kem pasu në shkreta. Po për herë, për një rast, pse po është i si burë, si kështi gada i si jam, pse po është? Wala të nësëu, el fatë dhe bedë, mos i harronit, mirat e njëri tjetrit. Mos e harroni të njëjtë njëri tjetrit. Ore, një të mirë të ka orientu për diçka, të ka këshillu për diçka, e ke pyet për diçka, të ka mbështet në një moment caktuar, të zgjen në një moment caktuar, mos e harro kur. Wala tansaw al-fadl bainakum. Mos e harroni të mirat e njëri tjetrit. Një jetë tjetër që prap, domethënë sa herë lexoj, domethënë subhanallahu, domethënë mahnit. Thot i madhi Zot, Allahu Gjelle Gjellaluhu, duke i drejtuar pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, thot, wa inneke la'ala khulluqin adhim. Ti o Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, ke një edukat të përsosur. Si me thonë Shqip, o Muhammed je shumë i edukuar. Shumë i edukuar. Po nga është sekreti kësa edukate nga dy gjonë dhe një, ka thënë, innëma ene e debeni rabbi. Mu thëmë ka eduku vetë Zotin. Allahu akbar. Ashtë morë Zotin me mu që jam këtë. Sallallahu alaihi wasallam. E dytë a vlezën, vjen nga ajeti kuranor, elhamdulillahi rabbil alamin. Rabb, si përkthehet Shqip, ne kemi përkthimin e shkurtër të fare Zotin. Rab përkthehet Zot, Rab përkthehet posedues, Rab përkthehet kujdestar, Rab përkthehet edukues. Sa më i mirë të jetë njeriu me Zotin e tij, o vëllezër. Sa më i lirë të jetë njeriu me Zotin e tij, sa më i përkushtuar të jetë njeriu me Zotin e tij, aq do të përkthehet kjo në edukatën dhe në sjelljen e tij. Ka diskutim. Ska të diskutim.
është e pamundur pasha Allahun që lumë qilë dhe tokë. Është e pamundur gjisht njëri me namazin e ti i shkëllqyshëm, me agjërimin e ti i shkëllqyshëm, me qatë të mund, me sa dhe kanë, dhe të ketë probleme me edukat, nuk nodhë kur, po si ka mundësi që nodhë dhe herë, ka probleme namazin këti personi, ka probleme. Nuk mund nodhë kur, ka probleme agjërimi këti personi, nuk mund nodhë kur. Si ka mundësi, po më të themun me Kur'an, të dhe e argumente. Sa i madhë i Zotë Allahu Gjellë Gjellalu hu, inë salatet të nëha në fahshaj vë lë munker, namazi i ndalon njerëzit, namazi i ndalon njerëzit nga çdo gjë që është e fliqur, është shëmtuar dhe e keqe. Po si ka mundësi ky fal namaz edhe thotë për shemb vjen dikush tani po thotë më ka ndodhur kështu. Po ai sa hat. Po ai fal dhe namaz, ai habitet tani edhe ky që fal namaz habitet dhe thotë, po si ka mundësi sa ai fal dhe namaz? E kupton ti? Kjo është dalja, thirrja në Islam negative. Pra ti me këtë logjë e ti thon atë tjetër, ora as ti mos fillon më fal se ja si është njëri që fal namaz. Ky është njëri nga ato që fal namaz. Si ka mundsi? Mundsin ta them unë, ky njeri kur ka fal namaz fizkulture. Ka fal namaz frike. Ta fal se duhet fal. Jo më zot një, valla, kur të falesh. A e mendon se para kujt i apo jo? A thot e jamen alayhi salatu wasalam, kur njeriu thot lidhet në namaz, Allahu kthehet nga robi i tij. Prandaj sa kur tieni namaz mos shifni majtas djathtas. Se o Zoti tut ka, je do fol me Zotin. Kur ti thua elhamdulillahi rabbil alamin, Allahu flet dhe thot robi im po falenderon. Kur ti thua Rahman Rahim, Allahu thot robi im po mlavdron. Kur ti thua Maliki Yawmiddin, Allahu thot robi im po mlarçon. Kur ti thua Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Zoti thot Allahu thot kjo është besa mes meje dhe robit tim, kërkoj robim çfarë doj. Kur ti thua ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, Zoti thot po. Ta kam dhënë, për krashtin e themin e në fund fare, çfarë themi? Amin. Çfarë do të thotë amin? O Zot përgjigju, se 1, 2, 3 besa, lutja, amin përgjigjo Zot. Ti je të fol me Zotin kur je namaz. Po si ka mundsi një që mendon se është para Zotit? Zoti përpara e pyetën njërin cili është sekreti, tha, që njeriu të jetë sa më i përqendruar në namaz, tha shumë e thjeshta, ha, tha një tha mendon se përpara ke Zotin. Dy tha mendon krahun e djathtë xhenetin, treta mendon krahun e majt xhenemin, katër mendon gjunoftet që i ke mas shpine. Po mirë vllai, tani të bëj pyetje thjesht fare. Nëse na njëri prej nesh do të falte namaz till, a mund të ofendojë njëri mas i dalin nga namazi? A mund t'i hajm pesh dikujt mas i dalin nga namazi? A mund t'i bin qaf dikujt kot t'i ndryshoj kufinin e tokës, apo letrat, apo firmat mas i del nga namazi? Është e pamundur të ndodhë një gjë e tillë. Për këtë arsye namazi jon ka nevojë me e futur edhe një herë në laborator. Është namaz apo nuk është namaz? Agjërimi jon ka nevojë me e futur në laborator. Është agjërim apo nuk është agjërim? Sadakaja jon dhe zekati jon dhe haxhi ndoshta kur e bëjmë, duhet futet edhe një herë në laborator. A e kemi bota mam apo nuk kemi bota mam? Apo e kemi bota vetëm për plisin kokë, që thot haxhi, për takijen kokë haxhi filoni. Duhet pa pra kjo punë. Se ti je haxhi dhe ti je llafazon, ti je shpifës, fusësh keq mes njerëzve, nuk nov kurr. Çfarë ke bëti më zotni? Ku ishe? Për këtë arsye tha Zoti i Madh, ti o Muhammed i tha, ke një edukat për sosur. Sigur po na thot neve, a doni më qenë tamam gjurmët e Muhammedit alayhis salam, duhet keni një edukat për sosur. Po nuk patë edukat për sosur, shif ku e ke problemin zotni. Shif ku e ke problemin. Se namazi këtë detyrë ka ndër të tjerat. Agjërimi këtë detyrë ka. Fe idha kane jo musaw me ahadikum, fe la jerfet, wa la jefsuk, wa la jeshab, wa in ahadun shatema wa osabehu, fe le kul Allahume inisajm. Tha, nëse dhe njëri për jush është agjërushëm, tha, mos fori kejs, mos të ofendoj, mos shaj, mos të ngrej zërin, Allahu Akbar. Kush prej nesh është a ishë nuk ngrej zërin? Po pse për ti dhe isha me nerva se jam agjërushëm? La ilaha illallah. Po ti je agjërushëm për të ulë nervat, jo për të ngrit nervat. Do më tonë akoma se ke kap sensin agjërimit. Sa e sa njërës agjërojnë, po nuk majnë për agjërimit, vetëm se etjen dhe urin, pra fajnë ku është. Fajnë se kemi kuptu ne se që është agjërimin e të vërtet. Po kështu dhe me gjonat e tjera.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى أو ju që keni besuar mos e shkatëroni sadakan që jepni duke e përmen duke e përfol etukat etukim kur shkon njeriu në haxh po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Zoti xhelle xhelalu në Kur'an el haxhu është shumë ma'lumat فمن فرض فيه من الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج Tha, haqë është në muajt të bekuar, në muajt të shenjë, për këta është të tha, ku shkon në haqë, nuk duhet të shajë, nuk duhet të ofendojë, nuk duhet të flasë i keqë, nuk duhet të flasë i fjalë pista, nuk duhet... Edukat. O pejgamberi i Zotit i thënë, çfarë më shumë ti fut njerëzit në xhenet? Tha, frika ndaj Zotit dhe edukata. Allahu Akbar. Nuk ka gjë hadithi tjetër, nuk ka gjë më të rëndë beshohen në njeriu ditën e kiametit se sa frika për Zotin, normalisht sa të mallrua, është çelësi dhe edukata e mirë, sjellja e mirë. Hadithi tjetër, afdalul mu'minina, muslimani më i mirë, besimtari më i mirë, është ai që është më i sjellshëm më i edukuar. Më i mirë në mesin tuaj, ai që është më i mirë, më i sjellshëm dhe më i edukuar. A i që do tjetë ma afer me e ditë në kiametit, me i sjelshme dhe me i edukuare. Këpëton të shfarë bërë të apërë. Një feje që të mëson si të adhërosh, si të besosh, po të mëson edhe edukatën. Mëson çdo detaj të sjeljes dhe të edukatës. Këpëton të shfarë madhështia dhe mrekullia dhe mirësia në katoni i madhë i Zotë. Pse është kushtuar kaqë shumë rëndësi edukatës në islam dhe sjeljes? Ne besojmë se kemi mision, jemi misionarë, vëllezë. Ne besojmë se jemi misionarë, jo thjesht musliman, besimtarë. Ne jemi mbartës, mbartës të një energjie, të një pozitiviteti, të një mirësie, të një begatie, dhe do të mundohemi që këtë mirësi, këtë pozitivitet, këtë begati, që na ka falë Zotit ta përçojmë të këtyre. O vëllezë, nuk ka përçus më të mirë, të asaj që mbart njeriu tek tjetri se sa përquesi i edukatës dhe i sjelljes. Ska. Cili është sot vendi më i madh musliman në botë? Si ka emrin? Indonezi. 350 milion njerëz ka. Është vendi më i madh musliman në botë me shifër, si shifër, s'ka vend më të madh musliman në botë se sa Indonezia. Shto edhe Malezinë së bashkëm. Aty drejti. Shtoj dhe Tajvanin ato që janë Tajvan. Këm të revenë o vlezën që s'ka shkel këm ushtari muslimon në i herë një historin e tyne. Po si ka mund si vendet numri më i madhë muslimon dhe në këto tre shtete e kanë pranuar islamin të të prej edukatës së biznesmenve jemenas që shkojshin me ble oriz atje dhe e sidhën nga dishën në radit. E duke bo biznes, duke bo trekti, qëfar odhërin këta? Zotit, si është Zotit? Absolut. I pa imaginushëm nga menja njëri ju. Një Zot që të gjonë, shetë, që shka e tjere, tjere, tjere. Po që është islami, që është feja, a i besën profetet e tjere, nuk besën profetet. Korekësia, në trekti, korekësia, mirësjelja, u bose be, që popujt të tërë pranojnë islam, kjo është papa më e fortë njëri ju. Dhe kjo është mënyra më e mirë për ta përçuar fenë tek njerëzit. Për këtë arsye dhe islami ka kushtuar kaq shumë rëndësi edukatës së sjelljes. E një musliman i mirë dallohet me edukatën dhe me sjelljen e tij. Për këtë arsye Zoti i Madh i kushtoi rëndësi, për këtë arsye Zoti i Madh e përmend. E fundit fare prej ajeteve që kanë bërë ajetet janë shumë, po si më thon përmbledh ose ato që janë duket më që janë më interesante. Një ajet o vëllezër që është interesant shumë. Zoti i Madh nëpërmjet këtij ajeti na orienton drejt mesatarës, për të qenë mesatar. As më tepru, po edhe mos më sforcu, mos si. Allahu thot, i drejtohet pejgamberit alayhis salatu wassalam. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. O Muhammed, lajmëroj robët e mi, se unë jam falës
jashtë masë. Allahu Akbar. Dhe jam i mëshirshëm pas kaj. Falës jashtë masë. Dhe i mëshirshëm pas kaj. Allahu Akbar. Do më thonë, vëllai, çfarëdo që të bësh, çfarëdo që të bësh, çfarëdo që të bëjë njeriu është vepër e njeriu, ndërsa falja është cilësi e Zotit. Çfarëdo që të bëjë njeriu nuk mund përballet një atribut njerëzor, një vepër njerëzore me madhështinë e Allahut dhe me faljen e Allahut. Ibn Adem, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. الله أكبر. O birja demi ta, nëse gjunat e tua peshojnë sa peshon toka, ose kanë arrit majën më të lartë qielli, edhe ti më kërkon falje mu, çfarë do të ndodhë? Tha do të fal e s'do me ja ditë për gjunat e tua. Allahu Akbar. E kupton ti me çfarë Zoti këtë bësh apo jo? Tentona i me e vrat disa herë pejgamberin a.s. dhe ngren luftra kundra pejgamberit a.s. dhe u bose bep që të plagose pejgamberin a.s. dhe ti rrit të gjaku pejgamberin a.s. dhe në fund fare në natën e çrimit Mekës thot e shhedu e la ilaha illallah, e shhedu e në Muhammed Rasulullah dhe bëhet një ju më i afër të pejgamberit a.s. Kupton të që është falja Zotit dhe mëshira e tij apo jo? Disfata Uhudit, kush ishte autori i disfatës Uhudit? Kush ishte? Ikrima. Kush ishte? Khalid ibn al-Walid. Ky njeri që u bose vet me vdek 70 njerëz, prej njerëzve më të ngushtë pejgamberit alayhis salam, xhaja e pejgamberit alayhis salam, mas i pranoi Islamin, çfarë titulli fitoi? Si e kishte titullin Khalid ibn al-Walid? Seifullah al-Maslul. Shpata e Allahut në tokë. Si ka mundsi? Po pra po. Nuk do me ja ditë Allahu për gjunafet tona, vëllezër. Nëse ne pendohemi me sinqeritet, e nëse këtë pendim na jep Zoti mrekullinë e shoqërimit me dy pika lot, pasha Allahu në madh, s'ka gjuna për gjunave tona që mund përballet me faljen e Zotit. E shun, e zhduk. Ne bi ibadi en el ghafurur rahim. Lajmëroj, njoftoj, o Muhammed, robët e mi. Janë robët e mi, o Muhammed, nuk janë robët e tuj. Nëse ti, o Muhammed, qanë për ta, të dhimësen, ke malë për ta, ti duhet di sa ta janë robët e mi. Unë i duha ta më forësës aty. Për këta është jetë kam shumë ty në tomë, se i du forë. Allahu është më mëshirshëm me robin e ti, se sa nona me fëmijën e vetë. Ky është Allahu që në që dalë. Një ditë ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i gjeti njerëz që do bëhen muhabet, do bëhen. Tha o njerëz ta. Pasha Zotin, ta dishi atë që diun. Do të qeshni pak dhe do të qanit shumë. Do të merrni të malet. Fillon njerëzit me qasje, nuk kanë qenë si puna jonë o vëllezër. Nuk kanë qenë zemër gur ata njerëz. Kanë qenë zemër but. Edhe doli pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i vjen Xhibrili alayhi salatu wasalam. O Muhammed i tha, Zotit qënë selam, po, thot Zotit, pse mi tre me robë të mi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nuk do Zotit që një jëtë kaloj në bëllje, nuk do, Allahu nuk do për robë ti që izolohet, që shkëput, ja, nuk do në Allahu. Shtë falës. Me njërë në basaj, qëfar shbriti? A jeti kuranor ku Zotë i thotë në surën, Zumer, i mlodhi dhe jepë e nga mërë e sa njërësit, i thaj, o njërës, Allah u ka zbrit a jetin e në poshtër. Kull, ja ibadi e ledhina sërhu ala në fësihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allah jaghfiru dhunube gjemia, innehu huwa al-ghafurur rahim. Thuaj, o robët e mi, jo shokët e mi, o vëllezërit e mi, o ju besimtarë dhe besimtarë, jo. O robët e mi, ju që keni bërë aq shumë gjuna dhe mëkate sa që e keni egzageruar,
mos e humb një shpresën prej mëshirës Allahut, se Allahu i falë gjitha gjunat, Allahu e kërë. Allahu është falës i pamas dhe i mëshirëshëm paskaj. Mirë, vazhdo në jeti. Nëbbi ibadi, enni, enni dhe gëfurur rahim. Lajmëroj, njoftoj njerëzit, o Muhammed, robë të mi njoftoj, se unë jam falës jashtë masë, mëshirues i te i skajshë. Pasta i tha, gjojë plotësimi, u enë në adhabi, huë lë adhabu në rinë, po njoftoj gjithashtu, se edhe në dëshkimin a ma e kam të rëndë, sot në rëndë, o vlezën. E pyten njërë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thamë, Ebu Talibi, e keni parasysh kush është Ebu Talibi? Apo jo, gjaja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ebu Talibi ka vdekur si jo besimtar. I shkon pejgamberit sallallahu alajhi wasallam shtatin e vdekjes në fund fare, i thotë xhaxhaj, thotë thuje fjalën la ilaha illallah, se sa kemi argument kur dal para Zotit mos zonta ka thonë. Ishin ato çafirat aty, da me elon, fejnë të parve tanë. Në menon fejnë e pelazgëve. Po themi ne kështu Shqipë shtahë. Edhe ju vunë turpë, u vunë si kletë, ta ju rafën fejnë e parëve, dhe shpirë të ashtu. Ta një sahabët, ke përësysh, duke pas pejgamberisë ose mesin e tyre, bënë pytje, o pejgamberi zonë, gjitha të punë që ka bëhet për talibin, a i e mështeti, a i e mbrojti, a i vujti prej ti, a i u dëmtu prej ti, tha o pejgamberi zonë, a ka pa, si më thonë, a ta ka pa hajrin ty e Ebu Talibin botën tjetër. Se në këtë botë më të ka bo mbroj. A ta ka pa, a helë në fate e batalit bishej, a i ke bo nëjtë mje, ose më thonë, a ta shqip të mamë, a ta ka pa hajrin botën tjetër, pa, do të përfitoj diçka për të e? Jo e dini sa është mërzit për jamin sësën kur ka vdek e Ebu Talibin. Është mërzit dhe diqa ta, pasha Zotin, nuk do të pushoj se kërkuar i falje për ty, vetëm po më naloj Zoti. Sa doni për jashtë, ajete kuranor, o ma kanë elin e biju, o në dhina amenu, e stafirë, o më shikinu, o në kanë, o në kurve. Sa doni për dere, nuk i lejohet profetit që kërkoj falje për jo besimtarët, nëse vdesin si jo besimtarë, edhe nëse janë të afërmit e tyre, maroni së rrë. Së kërkoj dhe do të falje për te. Sa o pejga meri Zoti. Qitë të të mira dhe mbrojtë që të ka bërë ty e Ebu Talibi, ata ka pa hajrin botën, të ta për pa. Allahu tha, Ebu Talibin e ka dënu me dënimin më të lehtë në zjarë të gjenemi. Më të lehti. Tha, rri në prush të gjenemit dhe i zinë trunt. Allahu. E ke përësysh kur dëmë në jërë koka, ti bish mujtë. Pi parë se mërë, pi diçka s'ku shumë, lidhësh me diçka, të plasko. Dhimje e kësaj bote e kokës, e zdurohet, po me zitë trunin, kaptin, qalë nëmë, nuk e imaginoj, Allah nëmë të gjenë. Njoftoj, robë të mi, o Muhammed, se unë jam falësi, jashtë mase, dhe më shiruasi i paskajshëm, por njoftoj, se edhe dënimi është i rëndë për jashtë. Dhe më thonë, ne si muslimon duhet jetojmë mes të dyjave, e me e borë rafshin një tjetër. A me se s'ka gjë, a me se s'ka gjë, a zote falë pora. Ka i menim djetarës, ka i, a se ka ta që e kanë leju, kam ledzu diku e këshin leju. Për të mërë zotin, të thonë fetvatit direkt, për të mërë zotin, si nuk është e lejtë kë punë. A i që jetë fetvat, do më thonë të hodë firme në zotit në tokë, ku që jeti? Ka që lejtë duke të hodë firme në zotit në tokë? Grupi tjetër, jo, s'bon, haram, s'na bon i gjo halal, më rëta, n'a bon në gjo halal, përmë, se ne i bot gjitha haram. E vërteta kush është? E vërteta është që njëri ju, tri, të këfalja dhe mëshia e Zotit, sa herë që ka bo? Po e bon e herë, Allah, ma falë Zotit, po më di, si thaj, ta, Zotit ta falë, ta kurse di, po kur e ke di, ta, s'ta falë, kush jeti mër profet i dashur? Kush jeti mër profet që fletë në mërë Zotit, kush jeti që? Jo, po e di të Zotit s'ta falë. Ku shi e ti mund, ku e mojët i këtë dhënë, këtë dhënë të ardhë,
Se ekziston askund e shkujt me kjo që po e ditë Zoti sa fal. Nuk është e shkujt me askund. Është prej iblisit, prej shejtanit mallkuar. Profesori kësaj fjalë është iblisi, drejti. Jo Muhammed al-Sam dhe jo Zoti. Gjunahu nuk quhet gjuna pas e pa të ditë, o shqipe, o vlla. Ti kur se di që është gjuna, kjo gjëja nuk quhet fare, nuk shkruhet hiç. Si se ke ditë? Gjunahu shkruhet gjuna kur e di. Dhe atë e duhet të kërku falje. Kjo është një seri e gjitha, nuk ka në filozofi të madhe. Po mirë, tha, unë e kom bojë herë, tha, po kërë po herë ditë s'ta falë Zoti, kjo të di, i menqëmi. Profeti, profeti i shekullit 21. Ja, tha, kërë po për herë ditë, hajtë mu hajnë e parë, hajtë. Pra për herë ditë, hajtë. Po kërë shi jetë i mërë, Zoti, ku kërë gjithë të dikte, për herë ditë, për herë të kërë gjithë të dikte. Solën ta tek pejgamberi alayhi salatu wasalam një burr që ishte tap. E ky burri fatkeq çut ditrisht sahabi, Zoti qoftë nga shpëtyr. Ky sahabi pejgamberi sa kishte qejf shumë ky sahabi. Kishte qejf se ky ishte hokatar. E kur ulshin në përmezhlise, e madhe pejgamberi sa më afër i fuste në fort ky. Ah, qeshin gjithë. E kuptonin si ka qenë pejgamberi sa më apo jo? Se mos mendoni se pejgamberi sa rriti kështu. Njerëzit u vënë drill. Jo, më ka qenë njëri si të gjithë tjerët. Kur vinte dikush që nuk e njihte, edhe e gjetën në imezhlis, thotë kush është Muhamedi tek ju? A kupton ti që nuk dallohej me karriga apo me farë njësoj si të tjerët. Edhe pejgamberi sa zon këtë e mban të afër. Ky bën të gallata, shaka ishte i ëmbël, ishte e kishte me kryp Muhamedi. E gjeni ditë tatë. Zurzu. Edhe i thonë pejgamberit alayhis salam, o pejgamberi kësa gjithë. Ha, kush është ta filani, Abdullah ibn Himar? Tha, po mirë, tha, zbatoni ligjin. Ska, nuk t'jesh shumë i dashë, pejgamberi, ska lirë, ligjë është ligjë. Tha, si kur Fatimeja, bia e Muhamedi kishte vjetë, tha, do t'zbatojsh a ligjin. Jo, ma, ishte i Fatime tjetër që kishte vjetë, edhe i thonë pejgamberit sëse në Usamën. Usama ishte pika e dobë dhe pejgamberit alayhis salam. I thonë, Usam, shkofon që pejgamberit ta fali, se ajo është aristokrate. Tha, Usam, tha, në ligjet e Zotit ndërhyn, ndërcinë e Zotit ndërhyn, pasha Allah, të sigur Fatimë, a bia ime, përse bia ta do të patojsh a ligjit. Jo ma për dikë tjetër, po edhe për bjën time. Edhe, ta pega mërë sësë, zbaton i ligjit, e morë, të dhëtë kam zhjit. Ne i se këti po i vindë dhe tërpë, ta një merë këtë pega mërë sësë, i vindë dhe tërpë, se kisha angër dajak, po edhe turpi ishte pejgamberit më afër, ti shko pi bohesh tap, çudi e madhe. Dhe mas e dy ditë fillon të sillet vërdall ky. Edhe shef pejgamberi thotë, "Hajde do filan." Op, ju bëj çevi. E mori uli prapë. U rehabilitu. U kthy. E gjen prapë. Xhurxhi. Po të jave sa se ligjit 3-4, tani një nga këto të menqmit, nga këto si punë këti profetit, shekullit 21, tha malkimi i Zotit qofë mbi të, tha sa shumë e pinë alkoholin. Malkimi i Zotit, dhe gjithë thotë fjalla malkimi i Zotit, dhe malkimi i Zotit thotë e përjashtoftë Allah nga mëshira e ti. Kupton të sajron të shke fjalla dhe. Tha malkimi i Zotit qofë mbi të, tha sa shumë e pinë alkoholin. Pejgamberi sa sen, e kapi dhe tha, mos e malko. Ai, e do Allahum dhe tërguar i në ti, sallallahu alaihi wasallam. A i e do në Allahum dhe tërguar, nga bëdim, nga bim, bëm, nga bim, që bëm? Bëm, nga bim, bëm, nga bim, ama Allahum e do në pejgamberi në ti, sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo ajet, na edukon që mos t'jemi të mbështetur në ca gjonat mira që bëjmë, dhe kjo ajet na edukon që ne mos kalojmë në izolim, në fobi, për shkak gjunafeve që bëjmë. Jeta vazhdojmë. Si ku ju mos bëjsh i gjunat, a Zotit të të ndrojtë, të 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 sinë të i popull tjetër, që bëjt gjunat dhe i kërkojnë falje Zotit. Êshtë normal, është natyre një ju. Për këta është të Zotit tha, edhe kjo është e fundit. Zotit tha ka emrin Ghafir, Ghafur, edhe Ghafar. Ghafir është ekuivalent i dhalim. Ghafur është ekuivalent i dhalum. Ghafar është ekuivalent i dhalam. Dhalim do thotë njëri që bën gjunove, që bën padrejti, por nuk e tepron.
Zoti është gafi, falës. Një i që bon gjunove shumë, e te pronë, haron me gjunove, gabime, quat dhalumë, Zoti ka emrin gafur. A bon shumë kë, edhe Zoti më shumë falë, po të kërkoj falje. Por se një njëri i cili është ekstrem në gjuna edhe në mëkate, quat në arabisht dhalam. Emri Zotit është gafar. Ikualim. Ekstrem kënë gjuna edhe në mëkate, Zotit e ekstrem, më ekstrem, në falje dhe mëshirë, alhamdulillah. Alhamdulillah. Falënderim ta bëjmë Allah. Alhamdulillah. Prandaj disa ajete kuranore që njeriu sa herë që i lexon dhe sa herë që mediton ka edhe shumë të tjera vëllezër. Po me kaq inshallah po mjaftohemi sepse me vërtet është na dimri, po nuk do të thotë se ta grim. Lus Allahu në mazotin e gjithësisë që ti shpërblej me të mirë, duke filluar nga mufti, këshilli i muftinis, imamët, këshillin e xhamisë ose kryesin e xhamisë, imamin në koqirin, që shpërblej juve të gjithë dhe me të mira, sepse me të vërtet pasha Allahun, janë momente që edhe neve, pasha Allahun, mu, të klasë për vetën time, më shtohet imani dhe besimi dhe përfitoj pasha Allahun. Lusë Allahun e matë që të kemi përfitu të gjithë së bashku, lusë Allahun e matë që të nëjfali gjënahat. Allahun me gjallë gjëma në hadha gjëma në mërhuma, wa të farruka në ba'da u ma'asuma, Allahumma la të gjallë fina, wa la ma'ana shakijen, wa la mëhuma, Allahumma la të da'lena fi hadha l-meqam i dhenbën illa gafartëhe, wa la hëmmën illa farrajtëhe, Allahumma gëfirri l-mu'minina wal-mu'minat, al-ahjai minhum wal-amuat, Allahumma a'izza l-islamu wal-muslimin, Allahumma alayka bi'a'daika a'da'i'tin, Allahumma abrim lihadhi l-ummeti amran rashada, يُعَزُّ فِيهِ أَهْلُ طَاعَتِكَ وَيُذِلُّ فِيهِ أَهْلُ مَعْصِيَتِكَ اللَّهُمَّ اجْعَلْنَا هُدَاةً مُهْتَدِينَ لَا ضَالِّينَ وَلَا مُضِلِّينَ أَوْ اللَّهُ زَوْتُ فَالِ بِسِنْتَارِ وَبِسِنْتَارِ ata që janë gjallë për e tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allah, Zot, bëj këtu të bim njerëzish të falur dhe të mëshiruar. O Allah, Zot, më mundso që mos dalim sot prej kësaj xhamie vetëm se me gjuna të falura dhe mëkate të shuara. O Allah, Zot, na bëj neve udhëzues për të mirë, ya Rabbel Alamin. O Allah, Zot, mos na bëj neve udhëzues të keqes, ya Rabbel Alamin. O Allah, o Zot i gjithësisë, ti e din shumë mirë se kush jemi ne, po na trajto, o Allah, siç je ti dhe jo siç jemi ne. Amin. O Allah, Zot, në trajton dhe në mëshirën tata dhe në dritësim tata, ya Rabbel Alamin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama barik ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Subhanak Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.